Pune mă tot. Mamă mai gută. Păi ce dă dă-l, mai gută. Șuă. Ce te boim să te zemă? O, bu. Я бы парень на этот жок был. С тобой там. А я почему про тебя поела ты жон чипа? Попрошу мне днем же идут. Что бы не? Что бы? Вот тебе дома это да мне везде да мне чип. Дя, ско. Дя скидки что дали. Салам, парни жан. Могу мне пос. Ча что вы чале пах миш мне что во вор? Е по ну скуше да ну к мне ж дать собственно. Вот миш. Вот миш я ты. А ком миш блюн? Вот мишин. По мне бонер мишин по стоя. А что я мне брзи банш? А? А ком миш а? Сиди. Сиди жон. Mish pule. Mish blum, ako? Ju këto. Hajde një, maj, vrë. Ju këto, ju. Hajde se e këto të mishë. Qa më qëta? A zve të di, to bë të fëlla. Këshi, të li, këshi, të li. Ma shtë të fakt se, ta shtë të trafik. Hajde, zhesa. Me të rrë që ka të fëlla, sa të të mështë. A u që ta, mish i blum. Mere gjon, mere gjon. Mish i blum. Fiks rik tu, turis do vilani, sa të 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 Kolegë, që abone? Kolegë, ti mështë të tuj kolegë, kina merë buke ne e vëgur. Qëfar kolegë e ke? Gjina për për këtanë. Shkon? Se shkon të stacionion pret ati, ma lirë të bëjtë. Jam shëbim popullit. Jam shëbim që qytetarë. Për dhe se jam stacion, jam me letrë me dokumentacion për katë. Fu të dorën një letrë. Jo, fu të dorën. Kanë të zami? Ziri letrat. Kanë të zami letrat. Që? Shumë pënën në zajzën, a? Shumë pënën në zajzën, Sini të respektu lojën si që duhet. Ha? Sini të respektu 5 minutin si që duhet. Ti si të respektu për mos bajnë gajnë. Ti a kjo ka respektu që vekës. Ku me dit, hajtë ka të zonë ti kur o banë 5 minuta. Ti logojte, një me unëm i njëri tjetërin. Që me orën të eme shtash o banë 5 minuta. Po, që edhe me orën të eme edhe 10 sekunde. Pret, edhe 30 sekunda. Apo, që po për 7 me të dit, për i nga pak ma shumë. E ti sa po duaj, jam bu 5 minuta ajo. Nuk jo një më, se jam shofer ato. Po jo, se dy. Jam taksi. Për ty? Unë edhe, po, qashtë. Unë rri dhe ka i orën dhe. Sa i kena? Unë rri dhe ka i orën dhe. Hajde, nisëm. Shto s'po ka punë kërë? Ja, që to heq, që bu s'op ti. Me këshu me heq, s'ta kek. Për që ta t'ha. Hajde, ki taksisin aty, ma shbesa s'ta kanë zonë tjetër kuq. O, taksisto! Jam i dzanë. Po po është të arë tjetëri. Po e të Allah, është të dirë taksia. Jo, jo, se të lejot me shkotë. Tjetëri të presë në stacion më burë. Po, po, ej, s'ka, taksi hëp. S'ka, më të je i dirë. Pagesën e krynë, pagesën e krynë. E more pupa i vogën, langa, langa, langa. Ke fillu shofer taksie, e ngere ngere ngere. Po më qënë ku du one, e po më pret sa du one. E ngere ngere ngere. S'pe morëm, s'pe krynë pagesën që shduve. Prej tash, pra ne pra i marrin gjanat me seriozitet këto. Në fund pa ata... Dhe me shumë kongë, da, nuk o kongë kjo. Normal. Nuk o kongë kjo, Arjan. Ti e ka full, nuk o kongë. A bon 5 minuta kuj, e ta 20 sekund. 20 sekund, da më duhet, a bon.